Hocur. Hadi. Çu çu. Hadi. Kuşu yetiyor. Oh, çu. Hadi. Çumur hadi. Hadi, götür. Ha, daha da tamam. Yepi yepi. Hadi more. Ba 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 ba. Ne? Menon që nën është këtu për psikalzove. Dhe ka kanë shku për në. Ka shku nëna. A në dhe kalzoj, mërë thërë. A në në më tjetë rëmë pijet. Nëna, që kokë ka? Këra sa të pijet, këra? Uj, nëna ka shku. Nëna, hajtë të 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 të